קלאס מגורים, גמליץ' וטהו. אוף, סי, נו כאן גוי, קטה גור, ביטוק. בפסנו קלאסים מגוי. דיצ'קת המדרגוי. סא, ג'נרטה, אי ג'נרטה, כאן בוא, אי תורי לופטואר, וצ'תי, גורי, ונדיטים, דין פרט מדרגואר. ג'קו, i kujtës derdhur, mbi këta gur mi vjeçar, të më tregosh për vuajtjet e popullit tim shqiptar. Flas me gurin që ndau kufirin, ndau vëllaun me vëlla, flas me gurin që theu zemrat për shumë vite pa nda. Flas me gurin që ndërtoj kala, flas me gurin që betejeve si nda, flas me gurin e kullave të dukagjinit, flas me gurin që lidhë shumë bregore me gurin e urave shëkullore. Flas me gurin e mullirit që shumë mbrotulloj uj, gurin prej të cilit dil të mjeli e prej të cilës buka gatuhej. Flas me gurin bi varet stërgjëshore, me atë gur që më tregon adënën atërore. Flas me gjuhën e ti rethore, pyes të më tregoj. Sa u munduam për të shtrejnë liri, e sa punuam për të madhe në noke, arbëri. Maliç Fetaku, interpretoj Artemis Prifti.